أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. فلندريمت يان پر الله جل جلاله مشروسين پرانوسين پندیمت، i don ata cilët pendohen dhe pastrohen e pastrojnë shpirtin e tyre dhe pastrojnë edhe trupin e tyre. Fal gabimet dhe mbulon fajet e krijesave, pranon justifikimin e drejt dhe merë parasysh dobësin e të gjithë krijesave që janë të dobëta, e ai vetëm, askush tjetër përveç ti është pa dobësi. Nuk ka zot tjetër të vërtet veç ti, zoti i të parëve dhe i të fundit, shpërblyesin ditën e gjykimit, ditën e tubimit, kur zhvlerësohet pasuria dhe fëmia, dhe kriteri i vlerësimit i vetëm do tjetë vetëm vepra e njeriut, vetëm ajo që ka punuar. O Zot, për ty është i gjithë falenderimi, ty të përket i gjithë sundimi, nuk ka dyshim se për çdo çështje tek ti është përfundimi. Eshhedu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika la, dëshmoj se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti, me drejt është vetëm Allahu xhalla xhelalu, është vetëm Zoti i vërtet, Zoti i faljes dhe i mëshirës, pranuesi i pendimit, krijuesi i gjithçkaje. Thot qartë azin Kur'anin famlart: wa inni la ghaffarul liman amana liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Pa dyshim, nuk ka kurfar dyshimi dhe është më së vërtetë sigurt se unë jam falës, jam pranues i pendimit për ata cilët pendohen, thot i madhi Zot, dhe ata cilët besojnë Zotin me sinqeritet dhe pastërti dhe mundohen që besimin e tyre të ndjekin me veprat mira dhe me udhëzim të mirë. O eshhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu, si kur se dëshmojmë se i dashur i ynë, i madhi ynë, prisi ynë, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, ishte robi dhe i dërguari Allahu xhalla xhelaluhu. E dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzimin, me të i çeli zemrat e ndrydhura, me të i ndriçoi mendjet e mbyllura, me të i hapi sytë e verbër dhe bëri dëgjojnë edhe ato vesh të cilët ishin të shurdhër, dhe orientoi shpirtrat të cilët ishin të hutuar. E lusë Allahu xhalla xhelaluhu të na bashkoj në këtë jetë vetëm se në vepër të mirë dhe vetëm se për sebepe të hajrit edhe të mira. E lusë Allahu xhalla xhelaluhu që në këtë jetë neve të gjithë bashkë, siç na ka mbledh në këtë vend begat, në një prej shtëpive të Zotit, gjithmonë të bëhet i madhi Zot indicia jonë dhe të bëhet frymëzuesi jonë që gjithmonë të mblidhemi në vendet e hajrit. Sikur se e lusë Zotin që neve jetën të mundsoj të kalojmë për la ilahe illallah, të kalojmë për fjallën la ilahe illallah, dhe kur të ndajemi nga kjo jetë, sa ta cilët e kalojnë jetën për fjallën la ilahe illallah, ja mundson Allahu Gjeleshanu që të ndajen me fjallën la ilahe illallah. O Zot, në e mundsoj dhe ne. E nditën që do dalim para Zotit në botën tjetër, na bashkojt gjithë në vendet begata,
në xhenetet e larta pranë ti dhe pranë profetit alayhi salatu wassalam. Transmeton Abdullah ibn Xhuberi radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqër me të, dhe thot: tek qëndronim me profetin alayhi salatu wassalam, së bashku ishim ulur. Pa pritur, thot, afrohet një burri vjetër shumë. Vitet i kishin ka përcy vitet e jetës dhe aq i vjetër ishte, sa që me zi tërhiqej duke u mbështetur në një bastun. Madje, thot, vetullat i kishin rënë deri sa i kishin pothuaj se po i zenin komplet shikimin edhe syt. I ishin varur pra vetullat mbi sy aq i vjetër ishte. Afrohet qet, avash, pra me nga dalë të profeti alayhi salatu e selam, deri sa i drejtohet ati si kur pa e vën re dhe i thot: ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut. Një person i cili është shumë i vjetër në mosh, i ka ardhë koha me vdekje dhe me undan nga kjo jetë. Ky person, thot, nuk ka lënë zullume dhe të keqe edhe më katë pa bon jetën e ti. E si kur o i dërguar i Allahut, e keqa e këti personi edhe më kati i këti personi, unë besoj, thot, se po t'ju shpërndate banorve tokës, kam frikë se do t'i mjaftote e keqa e ti. Si e keqa? A ka falje për te? A e pranon Allahu Xhelleshanu këtë njeri se do me u fal edhe do që ti kërkoj Zotit falje për gjithçka ka vepru? E ngrën shikimin profeti alayhi salatu wassalam, pyetja ishte e madhe, ishte shumë e rëndësishme, ishte pyetja e cila pra do të një përgjigje shumë të mençur, e madje mbi të gjitha me inspirim prej Allahut xhaleshanuhu. Pra ti e i dërguar i Zotit, ti flet në emër të Allahut xhaleshanuhu, ti komunikon me Zotin dhe un du përgjigje nga Zoti im nëpërmjet teja, ka falje për mu? E shef profeti alayhi salatu wassalam dhe shikon një burr të vjetër, vitet e cilit kishin kaluar në gjinof edhe në mkat, dhe i kishte ardh dita me hik, dhe ishte pra aq i vjetër sa që i kishte zbardh koka edhe ju kishte zbardh edhe mjekra nga thinjat komplet. Atëherë vllai im, sikur të vitet ty një person i tillë edhe të të pyeste për veten e ti, çfarë do t'i thoje ti? A më zval do u çuditje ç'është ky person që gjithë jetën e ka kaluar në zullum, tash do që të shkojë ke Allahu i fal? A më zval ti do të gjykoje edhe do të paragjykoje keq për këtë person? A do acarohesh? A do e prisje dhe do i flisje me mëshirën e Zotit edhe do i jepje shpresë për Allahun xhaleshanu, me gjithë se mund t'i kishe ngel shumë pak nga jeta e ti? Apo do e përzeje? Ne nxitohemi shumë edhe ne japim përfundimin për para se të mendojmë. Atëherë profeti alayhi salatu wassalam merre përgjigjen edhe i thot i personi: a e ke pranu Islamin? A e ke besu Allahun xhaleshanu si Zot? I thot: po, i dërguari Allahut, thot, jam bë musliman. Atëherë i thot: shko, thot, se t'ka falë Allahu xhaleshanu, se Islami, thot, kur ti bësh musliman, Zoti ti falë të gjithë mëkatet, të gjitha që ke vepru një jetën tate, komplet që të gjitha ti ka falë Allahu xhaleshanu, ri i qetë. I thot: ja Resul Allah, wa gaderati, wa fejerati, thot, edhe pabesit edhe tradit e mija dhe të gjithë mëkatet edhe veprat e shëmtuara. I thot: u e gaderatu ke u e fegjeratu, thot, edhe tradhtite dhe pabesite të uja, madje edhe të gjithë veprat e shëmtuta që ke bon gjithë jetën. U knaq shumë edhe u gëzua me mëshirën e Allahu xhaleshanuhu, dhe avash ashtu me pafuqinë e ti u këthy nga dalë dhe duke u largu, thot, sahabët, thot, Abdullah ibn Xhuberi, thot, Abdurrahman ibn Xhuberi, thot, e digjonim, thot, duke qajt, gati duke qajt, duke thënë: Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, sa i madh është Allahu, sa i madh është Allahu, sa i madh është Allahu. Profeti alayhi salatu wassalam i kishte kuptuar mirë dimensionet e mëshirës Allahu xhaleshanu, edhe e dite shumë mirë dhe e kishte kuptuar se e kishte shpallje prej Zotit, që mëshira e Zotit përfshin gjithçka. E nuk ka asgjë që ta tejkalojë mëshirën e Allahut xhaleshanu, edhe ai që e ka mbyt në gjinov, edhe ai që e ka tepruar me mëkate. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, thuaj: o Muhammed, o rob të Allahut, juve që keni tepruar me mëkate dhe me zullume dhe me gjunafe,
kur mos e shprisni shpresën nga mëshira Allahu Xheleshanu. Allahu i fal të gjitha. Me të vërtet ai është më i madhi falës, ai është mëshiruesi siç thot në Kur'anin famlar. E kishte kuptuar mirë profeti alayhi salatu selam se i madhi Zot në çdo moment e shtrin dorën e mëshirës gjatë ditës, që të pranoj ata që pendohen pra mëkatarët e natës. Gjithashtu e shtrin dorën e tij të mëshirës edhe të faljes gjatë natës, që të pendohen mëkatarët e ditës, e kështu derisa të ti vi robit shpirtin fyt, pra nuk i ka ardhur shpirtin fyt, ose derisa mos lind, pra derisa s'ka lind dielli nga perëndimi, që të jetë mbyll dera e pendimit edhe dera e tobës. Kur të kuptosh vllai im edhe motra ime se zëri më i ëmbël, edhe zëri më i dashur, edhe zëri më i pëlqyer tek Allahu Xhelleshanuhu, është zëri i atij që i kërkon falje Zotit edhe i kthehet atij me pendim. Është zëri që e pëlqen Zoti më së tepërmi kur ti thua o Zot më fal. Atëherë do kuptosh se sa vlerë ke për Allahun Xhelleshanuhu. Atëherë do kuptosh se Zoti të don shumë, se don që të fali. E atëherë ti me shpejtësi nuk duhet neglizhosh asë një sekund, po ti përvishesh punës edhe thush o Zot më fal. Ngrej durët se durët nuk ti kthe Allahu Xhelleshanuhu bosh kur. Allahu Gjelle Gjelalu i shpalli Daudit a.s. dhe i thot, ja Daud, o Daud, si kur ta dinin ata cilët më kanë këthyër shpinën mu, edhe më kanë kundështu me mëkate dhe me zulume, se me sa mali pret Zoti i tyre, do t'ju digje dhe do t'i flunturon të zemra nga mali dhe nga dëshira për Allahun Gjelleshanu. Si kur ta dinin ata të cilët i kanë këthy shpinën Zotit, edhe e kanë lënë pra mazdore, edhe janë zhytë në mëkate dhe në zulume, se me sa mal i pret Allahu Xhelleshanu hu, atëherë do t'i digje i shpirti edhe zemra nga mali edhe nga dashuria për Allahu Xhelleshanu. O Daud, o Daud, kjo është për ata që më kanë kthy shpinën. E çfarë mund thuhet o Daud për ata cilët më friksohen mua? Ndërsa Musa alayhi salam e pyet Allahu Xhelleshanu dhe i thot, Ilahi, o Zoti im, o i adhuruar im, o Zoti im, o i adhuruar im, jam kurioz të di, o Allah, se si i përgjigjesh pra një raport midis Zotit edhe midis njeriu, një raport shumë i fshehtë midis Zotit edhe midis krijesave. Dua ta di, o Zot, edhe jam kurioz me e ditë se si i përgjigjesh robit tënd të mirë, të devotshëm, kur të lutet. Kur ai thot, o Zot, kam nevojë të më falësh, o Zot, kam nevojë të më ndihmosh, i thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, o Musa, kur robi im i devotshëm mua më lutet, unë ati i përgjigjem lebejk ja abdi, pa dyshim Zotin e ketë gatshëm me të ndihmu, ose me të falë, ose me të mëshiru. I thot, ja Rabbi, o Zot im, po mirë o Allah, po ati që është mëkatar, po ati që është i zhytur në mëkate edhe në veprat ulta, kur ai të lutet ty dhe drejtohet o Zotësi, përgjigjesh ati se du me e dit, jam kurios të di edhe këtë pjesë. I thot Allahu Xhelle Xhelalu, ndërsa ati që është i zhytur në mëkate edhe në të këqija, unë i përgjigjem lebejke abdi, lebejke abdi, lebejke abdi, i përgjigjem tre herë, ndërsa njeriu devotshëm një herë ati i përgjigjem tre herë. I thot o Allah, ky i pari i devotshëm, ndërsa ky tjetri gjynofqare dhe mëkatar, si ka mundësi o Zot, ti i përgjigjesh një herë, ndërsa këti tre herë. I thot Allahu Xhelle Xhelaluhu, ndërsa i cili është i devotshëm ka shumë mundësi që të shpresoj ke veprat e ti të mira. Ndërsa i cili është mëkatar dhe gjynofqar, ku do të mbështetet ajo Musa përveç e tek unë? Nuk ka vepra tek cilat mbështetet dhe vetë se tek Allahu, e sit mos i përgjigjem unë atij tre herë. Thot Allahu Xhelle Xhelaluhu Musait a.s. Një ditë profeti, paqja e Zotit qof me të, i fliste sahabëve, shokëve ti. E shpia ti ishte, banesa ti ishte ngjitur me xhamin e profetit alayhi salatu wassalam, dhe i thoshte atyre duke u fol për çështjet e ahiretit edhe për çështjet e botës tjetër, gjëra të cilat neve do t'i takojmë edhe do të përballemi me to. I fliste profeti alayhi salatu wassalam, la ta'lamuna min ilmi al-akhirati ma alam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira.
juve thot profeti alayhi salatu selam sikur dinit atë që di unë edhe të kishit pa atë që kam pa unë, do qanit shumë edhe do qeshnit pak e do merrnit komplet fushat edhe rafshnaltat e duke shku duke hudh pra dhe mbi kokat e juja do leshit çdo gjë tjetër çdo aktivitet asi gjë nuk do kishte shije më për ju në këtë botë derisa vazhdoi profeti alayhi salatu selam me këshill. E sahabët ulën kokat, fillun duke lëtu syt nga frika për Allahu Xhelleshanu edhe nga neglizhenca që neve kemi. Atëherë, me një herë i vjen Xhibrili alayhi salam profetit alayhi salatu selam. I vjen Xhibrili paqja e Zotit qoftë me të dhe i thotë: "Ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut, më ka dërgu Allahu Xhelleshanuhu mu drejt për zdrejti me thanë, pse ja pret shpresën edhe pse ja këput shpresën robëve të mi, pse ja këput shpresën, jepi shpresë robëve të mi, ja Resul Allah, o i dërguar i Allahut." E me njëherë del profeti alayhi salatu wassalam për sëri, edhe vazhdon bisedën edhe fillon t'i japi njerëzve shpresë dhe t'i flasi për mëshirën e madhe të Allahu Xhelleshanuhu, që ti rrisi pra atyre shpresën për faljen e Zotit edhe për mëshirën e Zotit, se me të vërtet ajo është shumë e madhe. E lust madhin Zot, o Zoti ynë, na falë dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Një nga veprat më të mira dhe më të pëlqyera tek Allahu Xhelleshanu është që t'ju flasësh njerëzve për faljen e Zotit dhe t'i japësh shpresë tek i madhi Zot. O Daudi, shpall Allahu Xhelleshanuhu Daudit alayhi salam paqja e Zotit qoftë me të dhe i thot: "O Daud, foli njerëzve mirë për mu dhe tregoje mirë për mu, edhe thuaj që të mendojnë mirë për mu, se pasha krenarin time nuk kanë pa vetëm se mirë për meje, se unë jam më i madhi, më i mëshirshmi, më i madhi falës." O Daud, foli njerëzve mirë dhe jepu shpresë për faljen e Allahut Xhelleshanuhu. E Ban ibn Ayyashin ka qenë një nga njerëzit e devotshëm. Gjithë jetën e tij folte njerëzve për shpresën tek falja e Allahut Xhelleshanuhu për mëshirën e madhe të Allahut Xhelleshanuhu. Derisa vdes, ndron jetën dhe shkon tek i madhi Zot, ndërsa dikush tjetër e shef në ëndër. Edhe i thotë: "O E Ban, ëndër si në realitet e shef sikur ishte gjallë." O E Ban, thot, çfarë bëri Allahu Xhelleshanu me ty? I thot: "Mori Zoti Xhelleshanu për para ti edhe mpyti, edhe më tha: O robi im, i ke fol gjithë jetën ta të njerëzve për shpresë të këfalja Allahu Xhelleshanu dhe për mëshirën e madhe të Zotit, për mirësinë e madhe të Zotit, për çfarë bëre këto robi im?" E unë i thash: "O Zoti im, ti je më i madhi, ti je më i miri, ti je o Allah më i madhi falës, je pranues i pendimit. E unë desha të të afroj ty tek zemrat e njerëzve, të të bëj dashur të krijesat e tuja." I thot Allahu Xhelle Xhelalu: "Shko se të kam falo E Ban." Kështu më tha Allahu Xhelle Xhelalu. Të nderuar vlezër dhe motra, ata cilët dun faljen e Allahu Xhelleshanuhu, duhet i kërkojnë falje Zotit, duhet pendohen tek Allahu Xhelleshanu, e ne mos tepër mi kemi nevojë për falje prej të madhit Zot, se jemi gabimtar të mëdhej gjatë gjithë natës edhe gjatë gjithë ditës bëjmë gabime. I madhi Zot në Kur'anin famlart e foli qartë dhe e tha: "Wa man lam yatub fa ulaika humud zalimun." Dy janë grupet, nuk ka grup të tretë, dhe kjo me të vërtetë është frikësuese. E ata të cilët nuk pendohen, ata janë zullumqar. Pra ose do të hysh te grupi atyre të cilët pendohen edhe i kërkojnë falje Zotit Xhelleshanu dhe do të shpëtosh, ose do të jesh te grupi i zullumqarëve, nuk dihet se ç'do të bëhet me ty. Atë përfshin apo nuk përfshin mëshira e të madhit Allah Xhelleshanu. A i cili kërkon faljen e Zotit Xhelleshanu duhet jetë falës edhe tolerant me njerëzit edhe me vlezrit edhe me motrat edhe me gjitha afërmit e ti. Në ditën e gjykimit do të dali për para Zotit një njeri, e Allahu Xhelle Xhelalu, si që të regohet, do t'i thot: "O robi im,
Shive thot hidhe shikimin dhe i hap pamjen Allahu Xheleshanu xheneteve. Mbasi i tregon xhenetin edhe kështjellat se si ka përgatitur Zoti Xheleshanu kështjellat e mrekullueshme. E pasi i tregon lumen që rrjedhin nën kështjellat dhe nën banesat e xhenetit. E pasi i tregon gjelbrimin edhe pemët e shumë ngjyrshme e ndryshme pra dhe të mrekullueshme dhe shumë të bukura dhe mahnitse. Atëherë i thot robi Allahu Xheleshanu, o Zoti im, o Zoti im, për kë profet të lartë edhe të ngritur e ke përgatit këtë xhenet, kaq të mrekullueshëm, apo për kë shahid që e ka dhënë shpirtin për ty o Allah, e ke përgatit këtë xhenet kaq të mrekullueshëm, apo për kë njeri devotshëm dietar e ke përgatit këtë xhenet devotshëm, këtë xhenet kaq të mirë o Allah. I thot Allahu Xheleshanuhu, nuk është as për profet, as për shahid dhe as për njeri të devotshëm dhe dietar. Kjo do të jetë për ty o robi im, sikur ti ta falësh vllain tënd, pra është për të gjithë ata cilët i falin vëllezrit e tyre dhe shokët e tyre dhe janë tolerant me njerëzit. Për gjithë ato Allahu Xheleshanu ka përgatitur xhenetet begata si ato pra që u përmend. E lusë të madhin Zot që të na fali dhe të na mëshiroj. O Zoti ynë, na fali ne me mëshirën tënde. O Zoti ynë, o Allah, ty të lutemi o Allah, na fali ne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët edhe besimtarët. O Allah, ty të lutemi na largone nga bota e mëkatit edhe e vesit dhe na fut neve në botën e udhëzimit, në botën e dritës, na ndriço shpirtin, mendjen edhe zemrën. O Allah, zgjeroj krahërorët tona dhe zemrat tona me shpalljen tënde hynore që të jemi tolerante dhe falës. O Allah, ty të lutemi na jep butë kuptim të drejtë të fesë tënde dhe të vërtetës dhe na bëj neve të ndjekës saj. Dhe o Zot, na jep neve butë kuptim të drejtë të pavërtetës, të kotës dhe na bëj neve për atyre cilët i shmangen asaj. O Zoti ynë, ty të lutemi o Allah, na bëj neve njerëz të lumtur në këtë jetë edhe në mos në e moho dhe mos në e refuzo lumturin e jetës tjetër. Amin. Inna Allahe je muru bil adli wal ihsani wa ita idhil kurba wa jenhanil fahsha i wal munker i wal bagi ja idhukum la allekum të dhekkerun wa akimi salah. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.